Presidenti Trump thot se Shtetet e Bashkuara kanë nënshkruar një pjesë shumë të rëndësishme të marrëveshjes së imigracionit dhe sigurisë me Meksikën. 3 gazetat kryesore ruse botojnë në faqet e tyre të para deklarata ku vihen në dyshim shkaqet e arrestimit të gazetarit investigativ Ivan Golunov. Hong Kongu thot se do zbatoj planin e ekstradimit në King të kriminalëve të dyshuar edhe pas protestave masive të së dielës kundër këtij ligji të shumë debatuar. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Laura Konda. Në këtë emision mund të ndiqni një kronik me zhvillimet më të fundit nga Shqipëria, ku presidenti Ilir Meta zyrtarizoi sot anulimin e datës 30 qershor si ditën e zhvillimit të zgjedhjeve vendore, një vendim që u pasua me një reagim të fortë të shumicës deri në nisjen e procedurave për shkarkimin e kreut të shtetit. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Matthew Palmer tha sot në Beograd se Shtetet e Bashkuara mbështesin bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve mes Beogradit dhe Prishtinës dhe ritheksoi kërkesën për pezullimin e tarifave të Kosovës në mallrave serbe për të hapur rrugën e këtyre bisedimeve. Do të kemi një kronik me këtë temë. Presidenti Donald Trump thot se Shtetet e Bashkuara kanë nënshkruar atë që ai quan një pjesë tjetër shumë e rëndësishme e marrëveshjes së imigracionit dhe sigurisë me Meksikën, pa zbuluar asnjë detaj rreth përmbajtjes së këtij marrëveshjeje. Ai tha hënën në Twitter se masa në fjalë është një pjesë e marrëveshjes së imigracionit, të cilën Shtetet e Bashkuara po e kërkojnë prej shumë vitesh. Ai shtoi se tani masa duhet të miratohet nga Kongresi i Meksikës dhe kërcënoi se nëse ajo dështon të miratohet atje, ai do t'i kthehet kërcënimit të tij për të imponuar tarifa të reja ndaj mallrave meksikane. Deklaratat e fundit pason një marrëveshje të njoftuar të premte, në cila kërkon që Meksika të dërgojë 6.000 trupa në kufirin e saj me Guatemalën për të ndalur rrjedhën e emigrantëve dhe u jep Shteteve të Bashkuara autoritet të ri për të detyruar azil kërkuesit të qëndrojnë në Meksik, ndërkohë që çështjet e tyre ligjore në Shtetet e Bashkuara janë në pritje për të shqyrtuar. Presidenti Trump ka kritikuar prej shumë kohësh Meksikën, që nuk ka bërë sa duhet për të ulur numrin e njerëzve që mbërrin në kufirin jugor të Shteteve të Bashkuara dhe para njoftimit të së premtes, kishte premtuar të impononte tarifa prej 5%, të cilat do të rriteshin gradualisht nëse qeveria meksikane nuk do të merrte masat e nevojshme. 3 nga gazetat kryesore ruse kanë botuar në faqet e tyre të para deklarata identike ku vën në dyshim shkaqet e arrestimit të gazetarit investigativ Ivan Golunov, i cili psoi lëndime gjatë kohës që u mbajti ndaluar në polici. Gazetat Vedomosti, Komersant dhe RBC kishin botuar të njëjtën deklaratë të përbashkët në faqen e tyre të parë të 10 qershorit, e cila kërkon gjithashtu zhvillimin e një hetimi mbi arrestimin e gazetarit, për të cilin grupi gazetarët pa kufi ka paralajmëruar se mund të shënojë një shkallëzim të konsiderueshëm të persekutimit të gazetarëve të pavarur në Rusi. Ne nuk i konsiderojmë bindse dëshmitë e paraqitura nga hetimi për fajësinë e Ivan Golunovit dhe rrethanat e arrestimit të tij shkaktojnë dyshime të mëdha për shkelje ligjore gjatë hetimit. Ne nuk përjashtojmë mundësinë që ndalimi dhe arrestimi i Golunovit lidhet me aktivitetet e tij profesionale, thuhet në deklaratën e përbashkët të botuar nga gazetat ruse. Ivan Golunov, një gazetar i mirënjohur investigativ i organizatës mediatike Meduza, psoi lëndime serioze gjatë arrestimit të tij më 6 qershor në akuzat për trafik droge. Arrestimi i tij, që mendohet se u ndërmarr nga autoritetet ruse si akmarrje ndaj raportimeve të tij që demaskojnë korrupsionin në Rusi, tronditi gazetarët rusë dhe u shoqërua me një mbështetje të madhe të publikut, me qindra njerëz që ndruan jashtë selisë së policisë në Moskë për të protestuar ndaj arrestimit dhe keqtrajtimit të gazetarit. Ivan Golunov po mbahet tani në arrest shtëpiak në pritje të gjyqit të tij të saktuar për në gusht. Hong Kongu tha sot se do të vazhdojë me zbatimin e planit të shumë debatuar për ekstradimin në King të dyshuarve për krime që shkaktoi protesta masive të dielën. Zyrtarët e Hong Kongut thonë se ligji nuk do të lejonte ekstradimin e disidentëve politik dhe fetar dhe se qeveria lokale do të kishte fjalën e fundit për ata që mund të ekstradohen. Por shumë njerëz në Hong Kong janë të shqetësuar se ligji do të çonte në një tkurrje të mëtejshme të pavarësisë gjyqësore në koloninë ish-britanike. Një turme madhe protestuesish vazhdoi të qëndronte në rrugë pas Iranata në Hong Kong pas një demonstrate masive të dielën. Protesta ishte kryesisht paqësore, por pas mesnatës pati përleshje me policinë. Protestuesit thonë se ligji propozuar do t'i mundsoj Kinës
të ndjek penalisht kundërshtarët e saj politik. Shumë të tjerë janë të shqetësuar se ligji do t'i jap Kinës më shumë kontroll mbi rajonin autonom. Nëse miratohet ligji, ai do të trupullonte vjendarse mes Hong Kongut dhe Kinës. Mund të themi se do të ishte pothuajse sikur ligjet e Kinës të aplikoheshin në Hong Kong. Kjo do të shkatronte tërësisht liritë që kemi pasur gjithmonë dhe zbatimin e ligjit për cilin jemi aq krenar. Pas dorëzimit britanik të Hong Kongut në sundimin e Pekinit në vitin 1997, territori mbajti sistemet veçanta qeverisëse dhe ekonomike nga ato të Kinës, por Pekini ka punuar për të ushtruar kontroll mbi sistemin politik të Hong Kongut, duke çuar në protesta të mëdha në 2004 dhe 2014. Ju bashkova protestës sot sepse dua të luftoj dhe të kthej përsëri liritë që duhet të kenë njerëzit e Hong Kongut. Kina premtoi një herë se do të kemi një vend dhe dy sisteme, por tani në regjimin e presidentit Xi Jinping, kjo nuk do të ekzistojë më nëse ky ligj miratohet. Udhëheqësja e Hong Kongut Carrie Lam, e cila po kërkon të miratojë ligjin, thotë se ndryshimet e propozuara do të mbyllin shtigjet në mënyrë që qytetit mos jetë stres sigurt për kriminalët. Ajo tha se ligji nuk do të lejonte ekstradimin e disidentëve politik dhe fetar. Por protestuesit nuk e besojnë qeverinë. Qeveria e Hong Kongut dhe qeveria kineze nuk janë në një nivel të barabartë, prandaj nëse qeveria kineze i premton Hong Kongut dhe thotë ne nuk do të ekstradojmë disident politik, dhe nëse qeveria e Hong Kongut ekstradon njerëzit e saj dhe Kina shkel premtimin e saj, qeveria e Hong Kongut nuk mund të bëjë asgjë. Lëvizja pro-demokracisë në Hong Kong e vitit 2014 dështoi të fitonte ndonjë lëshim pasi protestuesit pushtuan zemrën e qytetit për 2 muaj e gjysmë, por aktivistët thonë se është e rëndësishme të vazhdojnë të ngrihen për të ardhmen e Hong Kongut. Organi administrues i atletikës njoftoi se do të zgjas vendimin për ndalimin e atletëve rusë nga pjesëmarrja në garat ndërkombëtare për shkak të shqetësimeve se Rusia ka bërë hapa prapa në reformimin e programeve të antidopingut. Kampionati botror i atletikës fillon në Katar në muajin shtator. Shoqata ndërkombëtare e federatave të atletikës tha të dielën se Rusia do të ketë edhe 3 muaj kohë për të demonstruar se po bën përparim në pastrimin e sistemeve të monitorimit të dopingut. Nëse Rusia nuk ndërmerr hapat e duhur, atletëve të pastër rus do të kërkohet të konkurrojnë në një flamur neutral jo rus në kampionatin botror të atletikës që fillon në shtator në Katar. Rune Andersen, i cili kryeson grupin e punës të shoqatës së atletikës që monitoron sistemet ruse të antidopingut, tha se për të shmangur dënimet për parregullsi, Rusia ka përdorur mostra të vjetra të testeve të atletëve, por ai tha gjithashtu se ekzistojnë shqetësime se trajnerët e ndaluar vazhdojnë të punojnë me atletët rus. Since Rusev has still not met the reinstatement conditions, duke qenë se Agjencia Ruse e Antidopingut ende nuk ka përmbushur kushtet e ripranimit, grupi i punës ka rekomanduar që ajo të mos rikthehet tani për tani. Grupi i punës ndan pakënaqësinë e Këshillit të Federatës së Atletikës se përparimin e 2 fusha është duke u minuar nga hapat e qartë mbrapa në 2 fusha të tjera. Këshilli shpreson se çështjet e pasgjidhura do të mund të zgjidhen së shpejti. It hopes the outstanding issues can be resolved soon. Rusia është pezulluar nga garat ndërkombëtare të atletikës që nga viti 2015 pas zbulimit për doping të përhapur. Organizimin nga Rusia i lojrave olimpike dimrore të Soçit në vitin 2014 u zbeh nga zbulimi i një përpjekjeje të organizuar nga qeveria për të maskuar mostrat e atletëve që përdorin substanca të ndaluara. 10 atletë rus të pastër që nga ajo kohë janë lejuar të konkurrojnë në një flamur neutral. Dimitri Shikatin, presidenti i Federatës së Atletikës në Rusi, tha se organizata e tij po punon për largimin e trajnerëve të ndaluar, por ai gjithashtu tha se fakti që ka pasur shkelje duhet të provohet. Në Shqipëri, presidenti Ilir Meta zyrtarizoi sot anulimin e datës 30 qershor si dita e zhvillimit të zgjedhjeve vendore. Vendimi i tij pasoi me një reagim të fortë të shumicës, e cila paralajmëroi nisjen e procedurave për shkarkimin e kreut të shtetit nga detyra. Nga ana e tij, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili mori në mesditë dekretin e ri për zgjedhjet, vendosi me shumicën e anëtarëve të mos e marrë parasysh aktin e presidentit, duke konsideruar si akt administrativ të pavlefshëm. Njofton nga Tirana, korespondenti ynë atje Armand Mero.
I bindur për rëndësinë e këtij akti të domosdoshëm dhe historik për të shpëtuar të ardhmen europiane të vendit dhe për të mbrojtur bashkëtesën demokratike midis të gjithë shqiptarëve, po e nënshkruaj këtë dekret përpara të gjithë juve. Faleminderit. Presidenti Meta hodhi firmën mbi dekretin që shfuqizon aktin e tij të mëparshëm për datën e zgjedhjeve, pasi më parë bëri një shpjegim të gjatë të arsyeve që çuan në këtë vendim. Ai dha një panoramë të gjerë të situatës politike në të cilën gjendet vendi dhe njësoj referencash mbi nene të ndryshme kushtetuese, duke qenë se mungon parashikimi eksplicit i një kompetence për të anulluar datën e zgjedhjeve. Ai tha se pluralizmi si parim kushtetues në vend është cënuar, duke qenë se në shumicën e bashkive konkuron vetëm një kandidate për pasojë, theksoi presidenti, procesi zgjedhor është fiktiv. Duke ju referuar tensionit jo vetëm politik, por dhe për plasjeve të vërtetura në protestat e opozitës, ai foli për një bashkëtesë demokratike dhe unitet të popullit, që sipas tij është në rrezik dhe ky rrezik nënvizoi presidenti parandalohet me mjete kushtetuese. Zoti Meta u shpreh se kreu i shtetit ka për detyrë nga një anë të mbrojë unitetin e popullit dhe nga ana tjetër të caktojë datën e zgjedhjeve. Nëse vendosen në balans të dy detyra kushtetuese të presidentit të Republikës, vlerësoj se mbrojtja e unitetit të popullit dhe bashkëtesës demokratike prevalojnë mbi aplikimin formal të rregullave ligjor për caktimin e datës së zgjedhjeve, aq më tepër kur këto zgjedhje nuk i përmbushin qëllimet e tyre të ligjshme. Sipas kreut të shtetit, në kushtet aktuale, anullimi i zgjedhjeve është mjeti vetëm emergjent për zgjidhjen e krizës së rëndë politike dhe parandalimin e një përshkallëcimi të pakontrolluar të saj dhe shtyrja e tyre për një datë tjetër të dakordsuar me palëve politike do të shërbejë nxitje për dialog për zgjidhjen e krizës që po kërcënon stabilitetin demokratik të vendit. Vendimi i presidentit u pasua nga një reagim i fortë i shumicës së majtë sipas së cilës zoti Meta ka kryer një akt brutal ndaj Republikës. Si kryesi e Partisë Socialiste, mendojmë që Ilir Meta e ka humbur të drejtën për të qëndruar në atë pozicion dhe sigurisht Parlamenti i Shqipërisë do fillojë procedurën e shkarkimit të Ilir Metës. Menjëherë pas mbledhjes së kryesisë së partisë së tij, zoti Rama thiri në një takim me ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara dhe OSBE-s për të informuar për situatën e krijuar dhe qëndrimet që Shumica ka vendosur të mbajë. Procedurat për shkarkimin e presidentit nisin me kërkesën e 1/4 së deputetëve ose 36 prej tyre, ndërsa vendimi duhet të merret me të paktën 2/3 ose 93 vota. Sidoqoftë, fjalën e fundit do duhet ta thotë gjykata kushtetuese, e cila për momentin është jashtë funksionit. Shumica e majtë vetme nuk i ka votat e nevojshme, ndërsa deputeti Muslim Murizi, duke folur sot në emër të dy grupeve të reja të opozitës, nuk dha një përgjigje të qartë se cili do të ishte qëndrimi i tyre për kërkesën për shkarkimin e presidentit, ndërsa pranoi se nuk kam lexuar asnjë rresh dhe asnjë nd kushtetutës Republikës Shqipërisë, ta asaj kushtetutë që u ndrua me telefon në 21 prill të 2008-s, fjalën ç'dekretim. Dekretim po. Ç'dekretim, kjo është një shpikje alla shqiptarësh. Pasdite ishte Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i cili diskutoi për dekretin e ri të presidentit. Kryetari Klement Zguri deklaroi se sipas tij komisioni vetëm duhet të zbatonte dekretin për anullimin e datës, ndërkohë që përfaqësuesit e shumicës kishin vënë në rend të ditës çështje që lidheshin me organizimin e zgjedhjeve më 30 qershor. Zoti Zguri preferoi të largohej nga mbledhja, ndërkohë që për 4 anëtarët e komisionit, përfaqësues të Partisë Socialiste, dekreti i ri nuk mund të merrej në konsiderat. Është një akt administrativ absolutisht i pavlefshëm. Komisioni vjoi më pas me trajtimin normal të çështjeve që lidhen me zgjedhjet. Për sekretarin e përgjithshëm demokrat Gazmend Bardhi, qëndrimi i anëtarëve të KQZ-s ishte sipas tij shpërdorimi turpshëm që po i bëjnë detyrës i atyre që i cilësoi si militant të Partisë Socialiste. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Sot pasdite, kryetari demokrat Lulzim Basha reagoi ndaj zhvillimeve më të fundit, duke u shprehur se mbështet vendimin e presidentit Ilir Meta dhe se për të mund të shprehet vetëm gjykata kushtetuese, ndërsa foli për një bllof të kryeministrit me zgjedhjet dhe kërkesën për shkarkim të kreut të shtetit. Nuk do të ketë zgjedhje lokale me 30 qershor. Nuk do ta shkarkoj kush presidentin e Republikës. Edi Rama po përpiqet të bombardojë opinionin publik me dy përbetime që ai as nuk i mban dot dhe as nuk ka interes t'i provojë. Ai po përbetohet se do t'i mbajë zgjedhjet edhe pa dekret presidencial, edhe pa pjesëmarrje politike.
Ai po përbetohet gjithashtu se do të nisë procedurat për shkarkimin e presidentit. Janë të dyja blofe dhe zhurmë me qëllim shpërqendrimin e vëmendjes tuaj. Zëvendësnimi sekretari amerikan I shtetit Matthew Palmer tha sot në Beograd se Shtetet e Bashkuara mbështesin bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve mes Beogradit dhe Prishtinës, ndërsa ritheksoi kërkesën për pezullimin e tarifave të Kosovës dhe mallrave serbe për t'i hapur rrugën bisedimeve. Të dyja palët ndodhen në një proces të pezulluar bisedimesh 20 vjet pas ndërhyrjes së NATO-s që I dha fund luftës në Kosovë, por dhe administrimit serb të saj. Korrespondenti ynë Leonard Shehu njofton më hollësisht. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan I shtetit Matthew Palmer tha të hënën në Beograd se Shtetet e Bashkuara mbështesin bisedimet të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, ndërsa ritheksoi kërkesën për pezullimin e tarifave të Kosovës ndaj mallrave serbe. Ai bëri këto komente pas takimit me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, me që rast tha se një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë është e rëndësishme për të ardhmen në rajonit dhe do të hapte rrugën evropiane për Serbinë dhe Kosovën. We see the tariffs as an obstacle to that. We would like to see the tariffs lifted. Ne I shohim tarifat si një pengesë për këtë. Do të dëshironim që tarifat të hiqeshin ose të pezulloheshin në atë mënyrë që të lejonte palëve të ktheheshin në turizëm e bisedimeve për të arritur një marrëveshje që do të mbështesë dhe lehtësonte një të ardhmë evropiane për të gjithë qytetarët e Serbisë e të Kosovës dhe Ballkanit Perëndimor, tha zoti Palmer. Presidenti Serb Aleksandar Vučić ritheksoi qëndrimin se nuk mund të bisedohet përderisa nuk hiqen tarifat e vendosura nga Prishtina. Ja sam rekao samo gospodinu Palmeru. I thash zotit Palmer se rrëfimet që ekzistojnë në një pjesë të opinionit perëndimor se Serbia ka shfrytzuar çështjen e tarifave për të bllokuar bisedimet nuk janë të vërteta, tha ai, duke nënvizuar se qëndrimet e Serbisë dhe Shteteve të Bashkuara janë të ndryshme kundër Kosovës. Shtetet e Bashkuara kanë njohur pavarësinë e saj, ndërsa Serbia e cilëson pjesë të territorit të saj. Por ai tha se me bisedime dhe me respektin e interesave të popullit shqiptar dhe atij serb mund të arrihet një marrëveshje. Në një situatë kur Kosova ngul këmbë në mbajtjen e tarifave, tha presidenti serb, nuk është e sigurt nëse do të mbahet edhe takimi I Parisit, një nismë e Francës dhe Gjermanisë në përpjekje për të ripërtrirë bisedimet. Presidenti serb dhe zyrtari I lartë amerikan shfaqen qëndrime të ndryshme lidhur me pyetjen për përvjetoren e 20 të ndërhyrjes së NATO-s që I dha fund luftës në Kosovë. Zoti Palmer tha se vendimi për ndërhyrjen u mor atë botë për shkaqe krejt të justifikueshme, ndërsa presidenti Vučić tha se serbët nuk ishin engjëj, por vendimi ishte I paarsyeshëm. Në Prishtinë, ndërkaq në një konferencë shkencore me temën Kosova 20 vjet liri dhe përpjekje e organizuar nga Universiteti I Prishtinës për nder të përvjetorit të çlirimit, u tha se bota nuk është më ajo që ishte 20 vjet më parë. Njohësi I çështjeve të Ballkanit, James Pettifer tha se vendosja e tarifave ndaj mallrave serbe nga ana e qeverisë Kosovës ishte lëvizje shumë e mirë, ndërsa bëri thirrje që të forcohen institucionet e sigurisë si mënyrë për të detyruar Serbinë të negociojë me Kosovën, ndërsa të roqi vërejtjen për zhvillimet në botë që nuk e anashkalojnë Kosovën. We see various developments which are going to affect the security of Kosovo. Shohim zhvillime të shumta që do ta prekin sigurinë e Kosovë. Një nga ato është patjetër fuqia e Kinës. Rusia ka rritur ndikimin e saj dhe po përdor metoda ushtarake për të bërë atë në disa raste dhe tani Rusia është më e suksesshme, tha zoti Pettifer. 20 vjet pas hyrjes së trupave të NATO-s, Kosova ndodhet në vitin e 11 të pavarësisë së saj që kundërshtohet nga Serbia. Të dyja vendet ndodhen në një proces të pezulluar bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre, si kusht themelor për integrimet evropiane. Për zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Institucionet e Kosovës janë duke bërë përgatitjet e fundit për veprimtaritë me të cilat pritet të shënohet 20 vjetori I hyrjes së trupave të NATO-s, që I dha fund luftës gati 2 vjeçare dhe administrimit serb të Kosovës. Në manifestimin qendror pritet të marrin pjesë dhe ish presidenti amerikan Bill Clinton dhe ish sekretari amerikane e shtetit Madeleine Albright, roli I të cilëve vlerësohet si vendimtar për ndërhyrjen e NATO-s dhe hapjen e rrugës për pavarësinë e Kosovës. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon Edlira Blaca. Ish presidenti I Shteteve të Bashkuara të Amerikës Bill Clinton dhe ish sekretarja e shtetit Madeleine Albright pritet të qëndrojnë të mërkurën në Kosovë për të marrë pjesë në ceremoninë kryesore të shënimit të 20 vjetorit të hyrjes së trupave të NATO-s në Kosovë. Ish presidentja e Kosovës Atifete Jahjaga tha të hënën në Prishtinë se më 12 qershor Kosovën e vizitojnë miqtë të mëdhenj që ndihmuan në çlirimin dhe shtetëndërtimin e saj.
Për të shënuar këtë përvetor historik të Kosovës, kemi ftuar miq dhe aleat tanë me të cilët ndajmë vlerat e paqes, lirisë dhe demokracisë. Përmes shënimit të këtij 20 vjetori, ne po nderojmë të kaluarën tanë dhe vizionin tonë për paqe të qëndrueshme. Manifestimet me rastin e përvjetorit të shlirimit të Kosovës janë një nismë me 4 presidentëve të Kosovës, presidentit aktual Hashim Thaçi, si dhe ish presidentëve Fatmir Sejdiu, Begjet Pacolli, Atifete Jahjaga, e cila është edhe drejtuese e Këshillit Organizativ për shënimin e 20 vjetorit të ndërhyrjes së NATO-s në Kosovë. Me 12 qershor të vitit 2019, në orën 11, në sheshin Skënderbeu do të mbahet tubimi qendror i shënimit të 20 vjetorit të hyrjes së trupave të NATO-s në Kosovë, ku do të flasin edhe presidenti Clinton, edhe sekretarja Albright. Nga orat 14 do të jetë ecja për liri deri te busti i si do fillon nga sheshi Skënderbeu do të vazhdojë deri te busti i sekretares Albright. 20 vjet më parë, NATO-ja ndërmori një fushat bombardime shajrore kundër forcave serbe. Fushata nga ajri që zgjati 78 ditë në tokë u shfrytëzua nga forcat serbe për sulme hakmarrëse kundër shqiptarëve. Mbi 10.000 veta u vranë, mbi 800.000 u ndoqën nga Kosova, ndërsa rreth 5.000 të tjerë në fund të luftës llogariteshin si të zhdukur. Më 9 qershor të vitit 99, NATO-ja nënshkroi marrëveshjen me ushtrinë jugoslave për tërheqjen e tyre të plotë nga Kosova, ndërsa më 12 qershor trupat paqruajtëse të KFOR-it hynë në Kosovë duke i dhënë fund luftës, por edhe sundimit të Beogradit. 20 vjet më pas, rreth 5.000 trupa të NATO-s kujdesen për sigurinë në Kosovë dhe prania e kësaj force pritet të vazhdojë për një kohë të gjatë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Presidenti Amerikan Donald Trump dhe ai Meksikan Andrés Manuel López Obrador po ngren lart një marrëveshje për të paksuar fluksin e emigrantëve të Amerikës Qendrore në kufir mes Shteteve të Bashkuara dhe Meksikës, falë së cilës zoti Trump anuloi tarifat në eksporteve meksikane ndaj Shteteve të Bashkuara. Por në Washington shumë ligjvënës republikan po shprehen të lehtësuar, ndërsa demokratët nga ana e tyre po hedhin poshtë pretendimin e presidentit Trump për fitore. Presidenti Trump ishte entuziast në komentet e tij në Twitter. Të gjithë shumë të kënaqur për marrëveshjen e re me Meksikën. Tani do të ketë shumë bashkëpunim mes Meksikës dhe Shteteve të Bashkuara, gjë që nuk ishte ekzistuar për dekada. Në Tijuana, presidenti meksikan López Obrador vlerësoi shmangjen e një lufte tregtare. Ne vlerësojmë të marrëveshje të rëndësishme sepse ishte një situatë shumë e vështirë dhe do të kishte qenë e pakëndshme të vendosnim tarifa ndaj disa prodhimeve amerikane, të njëjtat masa kufizime të ngjashme tregtare si ato që do të vendoseshin ndaj mallrave meksikane. Sipas marrëveshjes, Meksika do ta patrullojë më mirë kufirin jugor me Guatemalën dhe do t'i mbajë në territorin e saj migrantët që kërkojnë azil, ndërsa rastet e tyre dëgjohen në Shtetet e Bashkuara. Në një deklarat, kreu i shumicës republikane në Senat Mitch McConnell tha se ishte lajm i mirë që familjet amerikane nuk do të goditen nga rritja e çmimeve që do të ishte shkaktuar nga tarifat e reja ndaj importeve të Meksikës. Senatori McConnell bëri gjithashtu thirrje për më shumë fonde për operacione përgjatë kufirit SBA Meksik, duke akuzuar demokratët se po svarrisin procesin dhe po bëjnë lojra politike. Ndërkohë demokratët thonë se vetë veprimet e zotit Trump e kanë thelluar krizën e imigrantëve dhe se marrëveshja me Meksikën nuk ishte rezultati i një aftësie diplomatike të Shtëpisë së Bardhë. Presidenti po egzageron së tepër me arritjen e tij. Këto janë marrëveshje që Meksika i kishte bërë që më parë, madje disa muaj më parë. Do me thënë, presidenti nuk arriti asgjë përveç se rrezikoi marrëdhënien më të rëndësishme tregtare që kanë Shtetet e Bashkuara. 6 milion vende pune në këtë vend varen nga tregtia SBA Meksik. Por imigrantët e Amerikës Qendrore, udhëtimi për në Shtetet e Bashkuara pritet të vështirësohet edhe më shumë. Gjithkush duhet mendojë për arsyet që na bëjnë ne të emigrojmë dhe të lëmë familjet tona, vendin ton dhe të shkojmë në një vend tjetër. Në vend që të mbyllin dyert, ata duhet na japin një mundësi për të demonstruar që ne jemi njerëz që duan punë. E vetmja gjë që duam është një ardhmë më të mirë për fëmijët dhe familjet tona. Disa thonë se nuk do të zbrapsen. Mund të mbyllni kufirin, mund të ndërtoni mira mure dhe të gjitha do t'i kapërcejmë. Përmes tokës, ajrit, gjithmonë do të hymë. Le të bëjë ç'të dojë Donald Trump.
Numri i migrantëve që arrin në kufirin SBA Meksika ka kapur shifrën 100.000 në muaj, përfshirë një numër rekord familjesh dhe të miturish të pashoqëruar. Lumenjt në përbot janë të mbushur me antibiotik. Kjo është kryefjala e një studimi të bërë rishtazi nga një grup ekspertësh të Universitetit të Yorkut, Afrika dhe Azia, ka nivelin më të lartë të lëndëve kimike në ujërat e tyre, por ky problem nuk i përjashton as ujërat në pjesët e tjera të botës. Prandaj studiuesit thonë se kjo çështje duhet të trajtohet si një problem global. John Wilkinson nga Universiteti i Yorkut me ekipin e tij të hulumtuesve udhtoi në 72 vende të botës për të testuar ujërat për 14 lloje antibiotikësh të zakonshëm. Ai gjeti antibiotik në 65% të lumenjeve që testoi. Kishim raste kur niveli i antibiotikëve në lumenj ishte 300 herë më i madh se sa niveli i lejuar. Ky rast ishte në Bangladesh. Gjetëm disa prej shkaktarëve të kësaj, që lidhen me mënyrën se si trajtohen mbetjet. Por nga vijnë gjithë këto kimikate, Wilkinson thotë se ende është e paqartë. Është e vështirë të përgjithësohet në të dhënat tona. Krejt çfarë mund të themi është se kemi identifikuar pjesët ku niveli i këtyre kimikateve është shumë i lartë. Grumbullimi i të dhënave u mundson hulumtuesve që të gjejnë mënyrën se si të pengohet kjo dukuri e rrezikshme. Për herë të parë mund të themi se po, në këtë vend, në këtë lumë duhet të rikthehemi dhe të hulumtojmë mëtej, duke identifikuar se si ka ndodhur ndotja. Do të nxjerrim përfundimin se çfarë duhet të bëjmë, cili është hapi i madh i radhës. Marrja e veprimeve është prioritet sepse këta antibiotik mund të jenë shkaku i përhapjes së bakterieve rezistente ndaj medikamenteve. Këtu mund të shihni nivelin e lartë të kimikateve, por në kohën që jetojmë, këto baktere dhe infeksione mund të barten nga Nairobi në Londër brenda pak orëve. Wilkinson thotë se gjendja më e rënduar është në Afrikë dhe Azi, por nga rreziku nuk përjashtohen as Evropa, Amerika Veriore dhe ajo jugore. Prandaj, hulumtuesit thonë se ky është një rrezik global. Mbrëm në New York u ndan çmimet Tony që nderojnë çdo vit arritjen në teatrin Broadway. Hadestown, një histori dashurie e bazuar tek historia e mitologjisë greke Orfeu dhe Euridis, ku Orfeu shpëton të dashurën e tij, ishte fituesi kryesor i çmimeve Tony, atë të muzikalit më të mirë dhe 7 çmimeve të tjera. Regjisorja e Hadestownit Rachel Chevkin fitoi çmimin e regjisorit më të mirë, ndërsa Andre De Shields fitoi atë të aktorit më të mirë të paraqitur në një shfaqje muzikore. Ferryman ishte shfaqja që fitoi në kategorinë e skenarit, skenografisë dhe kostumeve, ndërsa Alice Stroker u bër aktoria e parë në karrigen e personazheve me personave me kufizime fizike, që fitoi një Tony si aktoria më e mirë për interpretimin e saj në muzikalin Oklahoma. Wow. Finally a straight old white man gets a break. I've never won. Ishte ky ditari ynë për sot, natën e mirë dhe mirupafshim.